Në shtëpinë e kulturës në Bujanoc është shënuar sot 2 vjetori fillimit të botimit të revistës Perspektiva. Në koktejlin e organizuar me rastin e botimit të numrit të saj jubilar të 100 me radhë morën pjesë përfaqësues të OSBE-s, gazetarë, shkrimtarë dhe politikanë nga Lugina Preshevës. Revista Perspektiva është hapur në maj të vitit 2005 në kuadër të Bashkësisë Kulturore Shqiptare Perspektiva, por për shkaqe financiare u detyruan të ndërprejnë për 1 vit, derisa në maj të vitit 2006, me ndihmën e Ministrisë së Kulturës dhe Mediave, revista Perspektiva filloi të botohet për çdo javë, edhe është revistë e cila mbulon Bujanocin, Preshevën dhe Medvegjën. Gjithashtu për revistën Perspektiva ndahen mjete edhe nga buxheti komunal i Bujanocit. Fjala në këtë koktejl me rastin e botimit të numrit të saj jubilar e mori botuesi i revistës Sevdaeli Seni, i cili përshëndeti të ftuarit dhe i falenderoi mbështetjen që i kanë dhënë për 2 vite me radhë. Ju përshëndes në emër të redakcisë Perspektiva, kryesisht në 2 vjetorin e themelimit të saj. Revista Perspektiva është i vetmi medium i shkruar në rajonin e Luginës Preshevës, që ka karakter javor, deri pa çdo të hënë, me ndihmën e Ministrisë së Kulturës, si dhe kohëve të fundit edhe me ndihmën e nacioneve ndërkombëtare, sidomos të Netit Amerikan. Gjatë këtyre 2 vjetëve kanë dalur 100 numra të Perspektivës. Në kuadër të këtij 2 vjetori janë botuar me dhjetra intervista me lider institucional e partijat së Luginës Preshevës, me përfaqësues të ambasadave të akredituara në Beograd dhe diplomatë të ndryshëm që janë të pranishëm në vendin tonë. Jemi munduar që në kuadër të këtij 2 vjetori ta nxjerrim edhe numrin jubilar, pra numrin 100 me radhë, dhe të pasqyrojmë me një farë mënyre vëmëtarinë që ka shënuar kjo revistë gjatë këtyre 2 vjetëve. Në kuadër të revistës Perspektiva, gjithashtu kemi arritur që ta nxjerrim edhe një revistë për fëmijë dhe të rinj, që ju dedikohet shkollave fillore të Luginës së Preshevës, e që quhet Diellori. Kemi nxjerrur pra 12 numra për vitet kaluar deri tashti. Po ashtu Perspektiva ka shënuar edhe një hap tjetër serioz në zbutjen e informimit në Luginën e Preshevës me reaktivizimin e revistës së kahershme Jemona, që pas startuar të botohet në vitin 1992, e për shkaqe financiare ishte ndërprerje. Kryetari i Komunës së Bujanocit, Nagip Arifi, tha se është një kënaqësi e posaçme të jemi pranishëm sepse revista mbush 2 vjetorin e saj. Gjithashtu për shënimin e 2 vjetorit të revistës Perspektiva, e uroi edhe kryetari i Komunës së Preshevës, Ragmi Mustafa. Të nderuar përfaqësues të revistës Perspektiva, ju të nderuar gazetar mosafer, sot kemi kënaqësi të posaçme sepse po kujtojmë 2 vjetorin e kësaj reviste, e cila ka dhënë një kontribut të madh jo vetëm në komunën e Bujanocit, por edhe në Luginën e Preshevës. Ne ju dëshirojmë fat në të ardhmen, harroj zotri Kiseni thoje se nga arkhivit edhe nga buxheti i komunës jemi duke e ndihmuar këtë gazetë, për këtë revistë. Shpresoj se edhe në të ardhmen pushteti lokal do t'i ndihmojë të gjithë atyre të cilët vijnë me gazetari, por edhe mediat e shkolla dhe ato. Urime dhe fat. Kujtoj se gjithë ne, si politika, por edhe gjithë asociacione tjera shoqëro-politike që veprojnë në komunat Preshevë, Bujanoc, Medvegjë, jemi munduar dhe kemi luftuar vazhdimisht për media të lira, si ato të shkruara por edhe elektronike. Kujtoj se në këtë 2 vjetor revista Perspektiva ka dëshmuar me punën e saj, natyrisht të palodhur se nuk është punë e lehtë që të vrapohet pas lajmit dhe kur në informacion nuk vije lajmi pas teje. Unë kujtoj se në të ardhmen do të bëj edhe më tepër revista Perspektiva, do të bëj aq sa do të inspiroj dhe i inkurajoj dhe shumë të tjerë të cilët do të kanë interesim për të marrë me media si të shkruara dhe elektronike që të ngasin se të vrapojnë pas një lajme të tillë dhe të shprehat nëpërmjet gazetave të ndryshme. E përoroi kolegjiumin e redakcisë Perspektiva për punën e palodhshme, e cila u kurorëzua me botimin e numrit jubilar, numrin e 100 me radhë të kësaj reviste. Këto ishin fjalë të drejtorit të Radio Televizionit të Bujanocit, Xhait Ramadani.
Këtë 2 vjetore uroi edhe Nexhat Buzuku, gazetar në kohën ditore dhe publicist i njohur. Uroj kolegiumit e redaksisë Perspektiva për punën e parodhur 2 vjeçare, e cila u kurorëzua me numrin të 100 jubilar. Revista juaj Perspektiva është gazetë me vlerë. Gazetaria është profesion me interes të veçantë për shoqëri. Në briefingun tim para ambasadorit të Mbretërisë së Britanisë së Madhe i kam thënë, nuk keni gabuar që keni zgjedhur ndërmarrjen publike Radio Bujanocin ta vizitoni. Mediat sot janë jetë me ndikim të madh në shoqëri, të veçantë e në veçanti televizioni. Gazetarët janë ata të cilët duhet të ndikojnë rreth çfarë çështje sot do të bisedohet duke pi kafën e parë të mëngjesit. Gazetaria si profesion është në ekspansion, por është profesion fort i përfolur dhe i kundërshtuar. Edhe në shtetet e zhvilluara, edhe tek shtetet e pazhvilluara, por rritet shikueshmëria e televizionit. Dhe kohëve të fundit jemi dëshimtar se numri i televizioneve të reja po hapet. Gjithashtu edhe numri i gazetave të përmendit diellori. Por me rritjen e numrit të mediave, apo rritet shtrohet pyetja cilësia. Gazetari konsiderohet njeri që i di të gjitha, megjithse kemi raste që ndodhen edhe kundërta. Gazetari duhet të ndikojë në formimin e pikpamjeve ndaj dukurive, ngjarjeve dhe njerëzve. Po shpresoj se kur ta kremtoj botimin e numrit të 200, gazeta juaj do të jetë më cilësore në të gjitha aspektet, edhe në pikpamje të formës, edhe të përmbajtjeve dhe me ma pak gabime. Të marrë parasysh përvojën që do të fitoni edhe këto lavdrata tona, këto fjalë miradije në tjenë të adresuara me qëllim si obligim i juaj për një gazetë më cilësore. Vetëm edhe një gjë për du të potencoj në media komarë nga arsimi. Puna e gazetarit për çdo ditë vërzhgohet. Mu për 33 vjetë në arsim, 3 herë më ka ardhur këshilltari pedagogjik, megjithëse nuk duhet punohet për këshilltarin. Kurse gazetari me çdo artikull, me çdo emision vërzhgohet. Andaj obligimi edhe më i madh i gazetarëve për me qenë sa më cilësor. Të nderuar dërsi gazetarë dhe bashkëpunëtorë të nderuar të revistës Perspektiva. Në emrin tim personal dhe në emrin e klubit e gazetarëve dhe Shemustin nga Gjilani, i uroj për suksese jashtëzakonisht të mira në këtë 2 vjetore. Në herit duhet të them se Perspektiva ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm në afërmimin e vlerave politike, informative dhe kulturore në komunat Bujanos, Preshevë dhe Medvegjë. Gjithashtu, Perspektiva ka qenë detale hapur informative edhe jam i sigurt se ka ditur të ndërtojë dhe të gatojë informimin e drejtë të pranshëm si dhe komunikimin informativ në këtë terren. Në kuadër të revistës Perspektiva botohet edhe revista Diellori, revistë për fëmijë dhe të rinj, e cila ka filluar të botohet në maj të vitit 2007, deri më tash janë botuar 12 numra të saj.
Në dhjetor të vitit 2007 në kuadër të Perspektivës është reaktivizuar edhe revista Jehona, e cila botohet si shtojtës e revistës Perspektiva një herë në muaj.